Çfarë është stresi i punës? Stresi i punës mund të përkufizohet si përgjigje e dëmshme fizike dhe emocionale që ndodhin kur kërkesat e punës nuk përputhen me aftësitë, burimet dhe nevojat e punëtorit. Stresi i punës mund të çojë në shëndet të dobët, madje mund të shkaktojë edhe disa komplikime të tjera që shpesh kanë ndodhur ndoshta edhe me lëndime ose diçka tjetër. Po ideja është ka njerëz që janë më të predispozuar me nënshtru stresit apo stresi në punë vjen natyrshëm, domethënë sa më shumë punon normalisht edhe më shumë i stresuar. Këto pak a shumë i diskutojmë edhe me psikologun që kemi në studio, pak a shumë andaj edhe qysh me trajtuar, edhe qysh me hetu, qysh me vret kur jemi të stresuar edhe na duhet pak më tepër. Po shem është Liridon Aliu këtu me neve. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëse Liridon, pra psikolog. Atëherë, cilat janë ato shenja të para që ndoshta mund ta definojnë që kemi stres në punë? Zakonisht kur ndron, domethënë qasja jonë ndaj punës, duket që nuk kem kohën e duhur për detyrat e punës, kur marrëdhënia jonë me bashkëpunëtorët, me varësit ose me ata që i udhëheqim ndryshon, kur marrim detyra në shtëpi, kur gjumi jonë, kur stili i ushqyerit ndryshon ose kem probleme, kur kem probleme me gjumin, kur marrëdhënia jonë personale me njerëz e familjes, me domethënë ndërpersonale, me njerëz të familjes edhe me rrethin ton, shihet që është e ndikuar dhe kjo në një farë mënyrë jo gjithherë është e vëdijshme që vjen prej punës edhe domethënë asaj çfarë ne bëjmë punë. Po nëse bëjmë një analizë qartë dhe shohim që burimi i këtyre ndryshimeve që nuk janë pozitive vjen prej punës, atëherë mund të themi se kemi një çrregullim të stresit që lidhet me vendin e punës. Se në konceptin, do më thënë, si stres nuk është gjithmonë negativ, mund me qenë edhe pozitiv. Mund me qenë edhe diçka që të bëhen për gjëgjës, a? Pa tjetër, do më thënë, nëse ne nuk e keni nivel të caktuar stresit, e kemi vështirë me u zhvunë më ngjesh edhe me kry detyra, do më thënë, kanë herë, kur jemi në limitet kohës, ose kur kemi një kohë të shkurt për me kry disa detyra, stresin animon, do më thënë, për me rritë vigilencen, edhe me pas një reagim ose një përgjigje të mirë në situata për mi kry detyrat të përgjithshme. Nëse nuk është në dozë lartë, ose nëse nuk është i prishur disponimi aq shumë sa që të lihet ose të përshkruhet me atë në fillim që e the. Sepse ajo dallon prej kësaj pjesës tjetër. Janë dy komponente. E para është kapaciteti të thonë, do të thënë që ne i kemi me u përgjigj. Nëse ne kemi kapacitetin me u përgjigj dhe ja dalim mirë, atëherë jemi në kufjet e menaxhimit të mirë të stresit, të kërkesave të jashtme. Edhe dyta është aspekti kohor. Kishtë qenë normale me pas një nivel lartë stresit në një periud caktume, po nëse kjo vazhdan kohët gjatë, gjatë gjithë orarit punës, me ditë tana, me javë tana, me mujtë tana, atëherë kjo mundet me qenë problematike dhe me sjellë pasoja. Në fakt, nuk i di, tash ka njerëz që po besojnë më të predispozuar me u stresua, ose njerëz që e bëjnë të madhe për gjithçka dhe normalisht të tillët po besoj unë, ju e dini sigurisht shumë më mirë, kanë edhe produktivitetin më të ulët, edhe më ndaj stresi shumë më i lartë, edhe është një farë atmosfere toksike që shkaktohet edhe gjithandej në ambientet ku punojnë ata. Pra, është pjesë e karakterit, është pjesë e menaxhimit, që ti e menaxhon, që ti përballesh me situata të ndryshme, apo është diçka tjetër në mes? Do të thënë është një kombinim i disa faktorëve. Fillimisht duhet të cekëm se nuk çështja e stresit në punë nuk është vetëm element individual i punëtorit ose individin në këtë rast, është edhe komponente organizative. Sepse një sasi e madhe e stresorëve vjen prej ambientit të jashtëm, ambientit organizativ në cilin punojmë. Nëse ne nuk i kemi përgjegjësitë e sqaruar mirë, nëse nuk ka një vijë të menaxhimit, domethënë të raportimit, të ndarjes detyrave, nëse puna të cilën e bëjmë nuk kem kontroll mbi të, nëse nuk kem klim të mirë organizative, nëse s'kem marrëdhënie të mirë me kolegët, to gjithmonë janë faktorë që në të cilat ne jo domosdoshmërisht kemi ndikim. Ne veçkojmë të stresuar në punë. Absolutisht. Ne do panis. Mas janë çështjet e brendshme, domethënë, sa mirë e organizojmë kohën. Nëse jemi person që nuk kem veti të mirë atë organizimit të kohës, nëse nuk jemi të përgjithshëm ndaj detyrave, nëse kemi elemente të brendshme që kemi pritje të larta me pas mirë me secilin bashkëpunëtor, nëse kemi një tendencë për me ngatru çështjet personale me ato profesionale, ose ka persona që kanë pritje që duhet me u pranu prej të gjithëve, ose me u mirë kuptu prej të gjithëve në gjitha situatat, dhe ka persona që zakonisht, do me thëmë, një pjesë të personave marrin me nivel të naltë stresit se cilin punë, edhe në këtë rast, do me thëmë, flasim për faktorët brendshme të personalitetit që i bojnë disa persona më të predispozum me pas nivellet në altat stresit. Ndërsa disa tjerë kanë tendenca me marrë me qëtësin më të lartë se cilin punë që i kanë edhe këta janë më pak predispozum, po jo domosdoshmërisht
të paprekun nëse faktorët që thash organizative dhe të klimës organizative mrena një vendit punës nuk janë të favorshëm atë edhe këta persona që janë jashtëzakonisht me predispozitat vogla për me pas stres kanë me u prek në afat gjatë. Po këta që stresonë më pak, vishë një ndërhyrje, dhe më thonë, a thellë dhe brenda vetës, a e ka një stres për nuk e shfaqin, a janë, nuk i di, thjeshtë, se e kemi disa personat të tjilë gjithmonë. Menagjojnë më ndryshe. Apo e menagjojnë më ndryshe, stresin thjeshtë edhe më ndej, i opin një farë qëtësia dhe brenda kolektivit. Zakonisht njerëz që kanë elemente të mira të menaxhimit. Apo din me menaxhu brenda, nuk e shfaqe para tjerëve, po veten pak a shumë e dëmtojnë. Ka gjas që megjithëse është pak e pamundshme nëse në afat gjatë përjetojnë nivele të ngjashta të stresit. Unë më shumë besoj që ka persona që kanë veti të shëndetshme të menaxhimit të stresit. Do të thënë sepse stresi në punë nuk është kreti ndarë edhe për jetës, do të thënë personale që kemi jashtë. Një balancë i mirë ose një jetë që ka elemente të shëndetshme jashtë, që ndanë mirë punën për jetës personale, mundët mirë dhanë qëtësi në vendin e punës. Shto dhe këtë elementet, do më thënë, të personalitetit, unë besoj ma shumë se këta persona nuk janë në nivellet nalëta të stresum. Do më thënë, prandaj japë një nivell të siguris në ambjeni, sepse është komplet e pamundshme nëse kemë nivellet nalëta të stresit, mos me barë të bashkëpunëtorët. Kjo mundet me qenë për afat shkurt, po jo për afat gjatë. Po sepse çështja është ndërmjet të tyre. Po patjetër, domethënë sepse në komunikimin e përditshëm, në ndarjen e detyrave të punës, në bashkëveprim ose në produktivitetin që na e kemi vendin e punës. Domosdoshmërisht lidhet me. Po, nëse kemi keq menaxhim të stresit që lidhet me detyrat e punës, atëherë domethënë kjo ka me pas një farë impakti dhe një farë ndërhyrje në këto. Çfarë të bëjmë në këto raste? Si mund të menaxhohet stresi në punë? E thash më herët, duhet me pas qasjet shnetshme të menaxhimit. Tash po e thamë në nivel individual. Dim që problemi është gjithmonë të menaxhimit, sepse menaxherët janë ata që menaxhojnë punëtorët dhe gjithçka pasaj do të ishte e rregullume nëse menaxhohen mirë. Pra një menaxher kaotik, dim është kaftu kaos edhe brenda ekipit, a? Aq më keq nëse kjo qasje keq menaxhimit është në nivel organizativ. Do të thënë çka duhet me bë organizata është me nda mirë detyrat e punës, me bë vlerësimet rregullta të performancës. Edhe me njoft mirë kapacitetet e secilit, a? Kapacitetet e secilit me pas një çasje të mirë të promovimit të personave në punë, domethënë një shi menaxher të dukur me ardhmë vendet e duhura. Duhet me bas menaxhim të mirë të pushime. Domethënë çka nuk duhet me bë është me ngarkum, të ngarku personat me punë. Sepse ata që kanë predispozita për me pas nivele të ulta të stresit, nëse punojnë jashtë normave të pranueshme, atëherë kanë me pas nivele të ngjashta të stresit. Me pas klim të mirë, në më thënë ambjentet e punës janë shumë të rëndësishme, ndryshimi i mirë, aerosia e mirë, me pas pauzat mes orarit punës, në më thënë me qenë puna me rotacion, mund të sesh personat, mos me bat njëjtën punë të në kohën, sepse dhe kjo mund me sjellë nivel të mërzitjes. Një farë monotonie, po. Para hatis, në më thënë, jenë përgjësik shto që lidhe me nivelin organizativ. Përshkrimi i mirë i detyrat të punës, personit me pas qartë që ka pritet prej ti, do më thënë, kujna i raportan, sepse një raportim kaotik ose i shumë feshte, disa persona mund me kanë stresus. Nëse punëtori merë detyra prej shumë vetëve dhe ju raportan shumë vetëve, atër kjo mund me qenë shumë problematike për me edit, do më thënë, cila është detyra dhe puna e tina. Me pas një farim pakti në organizatën ku punan, do më thënë, personit duhet me pas një ndjesin që... Me undi i vlefshëm, po, i vlefshëm dhe që mendimi i personit merët për ndryshimet që lidhen me vendin e ti punës. Do më kjo është sa i përket nivellit organizativ, që nuk lidhën drejt për drejt me personin, po është detyrë organizatës, biznesit, do më thënë institucionit me i bo ndryshimet e tila në mërë që me reduktu nivellin e stresin punë. Sa i përket individit, duhet me fillu me njohë vetën, me i listu faktorët që po në bojnë me unime stres, edhe ato që do më thënë në aletsojnë stresin, që lidhën me vendin e punës, si së thash me heret me bojnë ndarja mes jetës private, personale, e kjo është rëndësishme dhe kisha dashur të thellu pak më tepër te kjo, po më vonë. Kjo është mirë, domethënë që mos me marr në nivel të punës ose ngarkesën e punës me varet në familje. Ose anasjellës. Po, ose të familjes punë. Ose të familjes në punë sepse ti dyat mund të më interferu në asnjë mënyrë që mund të më na rregullu komplet sistemin. A pjesa tjetër? Okej, jam fal. Po, çka është më rëndësi është domethënë me i fik pajisjet elektronike dhe mos me marri me hellën punë, mos me u përgjigj, domethënë kur është e mundshme ose mos me pas telefonin e punës nëse kjo është e mundshme, sepse ka disa detyra që personat ju nevojitet, dhe me thëme pas loj kujdestarie ose loj përgjigje edhe jashtë orarit. Kjo mundet me qërgullu komplet, thash me njohë vetën, me pas format shëndetshme që ishme me menagju stresin, format e pa shëndetshme e nëse abuzoj me substanta.
nëse rrisim sasinë e konsumimit duhanit, alkoholit, ose nëse kem qasje në substanca pa përshkrimin e mjekët, do më thonë substanca psikoaktive. Dhe me këmë menagju stresin? Po, do më thonë ka persona që abuzoj me substanca në njërë që me menagju stresin. Do më thonë shëtitit jënë të mira, ajo pushimi aktiv që quhet pushimi kuna, do më thonë, jem në aktivitet, kur është e nevojshme, gjumi i mirë, i rahatshëm, do më thonë, ushimi i mirë, do të mjë ikë, do më thonë, ushimeve të shpejta. Kur jemi stresuar duke që zakonisht edhe ha ma shumë, se ha pa kontrol. Ka mundësi që me pas, do më thonë, që shme thonë, do më thonë, migar kesë më ushime, ose edhe kondër të ka persona që në nivel stresit nuk konsumojnë ushime. Nuk hajnë pare, po. A kohët të ti, po. Varsisht, do më thonë, të shregullimit emocionale që lidhën si stresi ose depresioni ka reagim të, do më thonë, ekstreme. Flasim për ushqim, po zakonisht personat që janë të stresum, ka një tendencë me konsumu ushqimi jo të shneqme. Ja dhe diçka, Lirdon, që me thonë, ka personat që punojnë shumë, do me thonë, punojnë me orarat gjata, punojnë punë shumë fështira, edhe ka personat që edhe rrjedhimisht këta i bje zakonisht, fatkecisht, paguane dhe ma pak. Ka personat që punojnë ma pak, e ka një punë, si me thonë, të vlerësuar, paguat ma shumë, po nuk i di, tash, po du me ju pëtjuve, cilë është ma i stresum, cilë punë është ma stresuse? Orarit gjatë, apo puna me ma shumë përgjithsi? Se cilë e i ka streset e veta, nuk mujnë me thonë. Varët si e shenjë individin, në në cilin stat karjeres dhe të punës është, dhe sa kompetent është për punën që e bënë. Zakonisht e thash më herët, orarët e gjata nëse te i kalohen, atëherë gjithsesi kanë me sjellë nivellet në altat stresit. Po dhe përgjithsia në anën tjetër, do me thonë, kur vendimet rëndësishme, do me thonë, në nivel strategjik, organizativ, varen prej një personit, ka shumë gjatë që i bënë ma të stresum. Me shtu dhe faktin që njerët sa ma lartë që janë një hierarki menageriale, aq ma pak kanë, do me thonë, bashkëve primet e tjere, dhe në nivel organizativ. Qa që ma të mbyllun janë edhe kur personat janë të mbyllun, atëherë vetë mja zidhje kishme qenë ndima profesionale. Sepse një person që është në nivel të nalt hierarki, ka pak shok me thonë ose bashkëpunëtor me cilë mundet me nda, sepse ka dhe sekrete organizative, po dhe për hirë të asaj që thuë që menagjimi i mirë është kur disa informata, do me thonë, menagjohen mirë, atëherë nështë azgjidhja me e mirë, po jo vetëm për këta persona, po dhe persona që i ka nivellet në alta të stresit që lidhen nështë me detyrat e punës ose me orarin e zgjatën, nëse shohin që është e pa menagjushme dhe ka fillu stresi me dhonë elemente, do me thonë, edhe me prekë shëndetin e tyna, atëherë nështë azgjidhja me e mirë shka me kërku ndihim profesionale. Një hyllëtim që është bo në Amerikë është pa që në nivel organizativ është edhe e dëmshme edhe për organizatën. Për shambull, 50% të mungesat në punë jënë lidhë me stresin punë. Edhe kjo është e dëmshme, dhe më thënë, në faktin që kemi nivellet në altat të mungesave, që si jelin dame edhe nivellet organizatë, pra ndaj është e rëndësishme edhe për bizneset edhe për organizatat me adresu mirë që është në stresit të punëtorve. Lirdon, kur e dim që nivelli i stresit ka arrit një limit të caktuar edhe që ne duhet të ndërpresim aty qoftë të marrëdhënien me punën, me atë kompani, ose të nisim ndoshta nga një pushim, ose diçka tjetër, çfarë duhet veprojmë edhe, kur është ai moment kur ne dim që nuk mund të apërbalojmë? Dhe duhet bëjmë diçka për vetën, a? Nivelli kur është alarmant është kur zgjohemi me gjithë që dhe nuk dojmë me shku në punë. Dhe ne duhet me shku në punë, po një pjesë e jona në thotë që... Nuk ka dëshirë. Po, është një stat ku personi, do me thonë, ka një reagim negativ, emocional, në gjdo gjo që i lidhë me punë. Mjafton me e pa veç logon e vendit punës, do me thonë, ose emrin, për me e pas një ndjenjë... Fakton avërzion. Pak nësisë ose avërzionit. Kjo të regonin për nivellet në altat stresit që kanë qu në shtaderi në djegje profesionale dhe që lidhë, do me thëmë, një... Edhe rrje dhe mishti bje, Lirdon, që s'mund t'jesh shumë i dobeshëm, apo jo? Po. S'mund është me dhonë maksimumin nga vetja për një vend të tilë punë, kur... është dëmi pari parë shumë. A, po. është dëmi, fillim ishë për personë. I dy anë shumë. Sepse nivellet në altat stresit për kohë gjatë, mas djegjës profesionale, mu i me sjellë elemente depresive. Edhe një qërgullim të përgjithshëm në nivel psikologjik edhe fizik për personin, po është dëmë edhe për vendin e punës, sepse na nuk mu i me qenë produktiv, do me thënë. Për ato qëka e bojmë, bjen produktiviteti në nivellet në altat në vendin e punës. Në fakte, një studim që e përmendëm, një hulumtim që e përmendëm që ishte interesant, dhe më thonë që ka njerës në Amerikë që janë të gatshëm të punojnë më pak edhe të paguhen më pak, dhe më thonë ti kënë 3 ditë në javë pushim edhe të paguhen më pak. Se më thonë, a ka, nuk i di, studimet të tjera thonë që, tazëm, ose në Skandinavi, ose në përmendet tjera, që tazëm nëse punën për 5 orë, produktiviteti rritet edhe të tjera si këto, si më thonë, a ka realisht diçka të tjilë, konkrete,
një statistik, një diçka që edhe në aspektin psikologjik na ndihmon që nëse punojmë për një kohë më të shkurt, e fokusojmë këtë energjinë aty, edhe mande e kemi pjesën tjetër të ditës të lirë për të bërë ato çefet tona, ato që ne kemi thjesht pasion. Realisht ka pas 2-3 studime reale, studime me pjesëmarrje në veprim. Në Skandinavi, në cilat është tentu me pa cilë është produktiviteti nëse shkohet me orar 4 ditësh, edhe se cilat prej tyne kanë zhjellë rezultate që shkojnë në favor të punës me orar më të shkurt. Mm-hmm. Gjithsesi, jam pak skeptik të pjesa e pagesës më tullë, sepse kjo mundet me vlejtë që propozita të lartë ose propozita super kualifikume. Ose mundet me qene përkoshme, po, thjesht ty ta mërmenja që kalon më mirë. Për një periudë caktume, mm-hmm. sepse gjithë e dim, do me thonë që do me thonë nevojat për një jetë, do me thonë të dinitetshme, nevojat financiare janë të maja. Edhe është problematike nëse reduktohen numri ditëve të punës, sepse nëse tarnat reduktohen, atëherë kjo me pas një problem për me menaxhu, do të thënë pagesën e faturave ose për me financu çat pjesë shpenzimeve të jetës që personat i kanë. Realisht mendoj që nëse paga nuk preket dhe puna bjen në 4 ditë kish shumë më qenë produktive sepse do të thënë kri studimet theksojnë që në 18 orë orar punë produktive mund më qenë deri gjysmë e tyne. Do të thënë kjo është gati universale sepse gjatë kohës të punës dhe thënë personat shpesh herë si pasoje mos knajsis me vendin e punës, me kushtet, me pagesën, me bashkëpunimin, me komunikimin formal që i kanë mrena shumë faktor tjerë, po nështë edhe të shtymë prej elementeve personale të brendshme ose psikologjike e tyne, nuk është që janë të angazhumë në maksimumin e tyne. Mm-hmm. Pra ndaj është pasi motivim, nëse jepet një ditë e lirë, ata kanë me qenë ma produktiv gjatë ditëve tjera të punës. Që vëqë volume pasaj të... Po, dhe më thënë, volume i punës, ose i produktivitetit që ata e kam cilë në punë... Ndështë shumë më i ma se sa punojnë 5 ditë. Kjo është rëndësishme, dhe më thënë. Me gjithë se është pak problematike në nivel të menaxhimit të orareve, dhe është një nisë që nuk është për krejt vendet, dhe më thënë, duhet me pas një nivel të kulturës në altë, dhe më thënë, në bëmë real të ne kemë probleme bazike në menaxhim të resursës humane, në drejtat punëtorët, në respektim të ligjit punës, edhe nuk mendoj që jemi larg. Çka e sjell, dhe më thënë, edhe një argument për kësajnë është fakti që na kemë punu në kohën e pandemisë. Mm-hmm. Dhe është pa që disa njerëz edhe në punë në distancë kanë qenë jashtë zakonisht mjaft produktiv. Mm-hmm. Dhe thënë, mjafton me pas... Më pak stres. Po, me pas objektiva qartë, po menaxhimi mbi objektiva, jo mbi orar kërkon... Edhe me pas disa limite, edhe si punëdhënës edhe si punëdora, po jo? Edhe një nivel të vedijes të për dy palve që duhet më respektu vendin punës, sepse kanë herë kam djenë që njerëzit, sidomos në kulturën tonë, ka një qasje të gabum për vendin e punës, që nështë... A i pofiton, po? Jo, nështë vjen prej komunizmit ose prej një qasje tjerë ku interesat e punëdhënësit nuk mirën parasysh. Mm-hmm. Do me thonë, shpesher punëtorët e menojnë që veç duhet më u pagu për pagën edhe nuk ka shumë rëndësi cili është niveli i produktivitetit. Mm-hmm. Ose qajo që the, pofiton. Punëdhënësi që gjithë se si kalkulator në dorë. Shkurt në përmend disa mënyra preventive që mos zvim fare deri te stresi. Çfarë mund bëhem që të rregullojmë vetes terrenin në mënyrë që mos na afektojnë gjithë ato ambientet që ndoshta mund të shkaktohen edhe të bëhen toksike dikur? Më idealja kishtë qenë që mas një periudhë të caktume nëse brenda organizatës ku punoj nuk muj me ndru vendin, do me thëmë pozitën, me pas mundësi në çdo 7 ose 8 vjet me pas një ndryshim në vendin e punës. Do të thonë kjo nuk është një thirrje për personat që me lanë vendin e punës. Qoftë brenda kompanisë ose edhe me ndryshu këtë punë. Po, patjetër. A me ndryshu veç vendin e punës apo një punë krejt tjetër? Vendi i punës kishme qenë ideale, do të thonë, por nëse kjo nuk mundet me bën, një prikshilla mund me qenë një të njerëz me bën ndryshimin, do të thonë, me ndryshu edhe ndoshta punëdhënësin ose derisa është e mundshme. Kjo ka kostën e vetë për shkak që njëri rahatohet në një vend punës, ndjen komfortit. E dyta e thashma herë duhet me pas forma të shëndetshme. Do me thonë me pas një balans jetë dhe punë, me nda mirë këta, me nda kohën e duhet për pushim pasiv në situatët zaktume, po dhe për pushim aktive. Do me thonë ku mërme me gjona që janë në interesin tonë. Me fillu me njofë mirë vetën, e thashma herë, me i listu faktorët. Nëse e shohëm që kemë probleme me nivellet nërë të stresit, mirë, që apot shkak të në stres, atër është mirë edhe mi shenu. Po. Thënë, në një nëranë që nëjmë ato faktorë të provojmë me eliminu, ose me ushmangë, disa me injëru, disa me trajtu ma mirë. Është menaxhimi i mirë i kohës, një prej gjana që mund me bëndë, më thënë, me majtë listë gjana. Për sesin e prej temave që i kemë përmendë, dhe rritonë sot, është një, se më thënë, një teme veçan, një kapitull dhe veçan, dhe që kemi me tëftu, nështë anë e ditë për shumë me forë, vesë për menaxhimin e punës, një ditë vesë për ambientin punë, se e shrua dhe më boni shumë për shtybje, po ja vlen me diskutu, dhe më thënë, ka shumë rëndësi, jo veç ambientin thjesht
e i përbër prej njerëzve, prej kolegëve që i ke aty, po edhe ambienti fizik apo jo ndriçimi, një gjelbrim aty, aerosia, ndarja zyrave, edhe kjo po. Qasja. Po absolutisht një ditë tjetër. Patjetër. Unë Delfina duhet të verifikoj këtë vendimin tonë, Delfin. Na u kanë bërë kanë 20 vjet. Shumë janë. Shumë. Plus në mëngjesun. A, do më thonë, ja ka vetës një 2 vjetë, se 22. Po, nejsim. Falemderit shumë. Falemderit shumë.